Presidenti Republikës o i Republikës së Kosovës Hashim Thaçi reagoi ndaj deklaratës së djeshme të ish liderit të lëvizjes vetvendosje Albin Kurti në Tiranë se në 4-5 vitet e ardhshme ka gjasa të ketë përsëri luftë. Thaçi thotë se deklarata e Kurtit është qesharake, absurde dhe e rrezikshme. Ai ka kujtuar Albin Kurtit se lufta në Kosovë ka përfunduar me shpalljen e pavarësisë. Lidhur me këtë deklaratë të ka reaguar edhe Kurti, i cili përmes një postimi e ka quajtur ignorant ordinar presidentin e vendit i ashtu quaj të rujë presidenti Kosovës përveç tjera shpas ka thënë që deklarata ime është një kosishtë edhe tjesharake dhe, dhe e rezikshme. Si mund të jetë qesharake, diçka që është rezikshme, po pra tjenka e mundurat her kërë një ranti ordiner të instalohet si president. E pranoj që Jahjaga në paska tjenë më e logikshme se kjë të vetjel, ka shkruar kurti. A më i mëte ka thënë se dështimi i ratifikimit të demarkacionit me Malin Malinezi më një shtator 2016, atë marveshje të 26 kushtit 2015 e vullosi si marveshje personalit të thachit, thash leta varat të dokument të raftije e krimin e murë të ti, kjo të duaj të mbanta atës i aktakus në Kjeli Burgu u shpre kurti.